Përshëndetje Klodi, në fakt ashtu si që thet edhe ju për Brunilda Koçollarin, Emanuela Vladin, Rushdie Balliu, Lavdie Kaca dhe Klotil Lazani janë 5 gra të rira dësuara nga kampi i Al Rojit në Sirik, të cilat u rikthyen në pak ditë më parë nga shefi antiterrorit Gedis Nano, por edhe nga kryeministri Rama dhe ministri i Brendshëm Bledi Çuçi, u rikthyen në Shqipëri dhe janë zhvendosur në kavalishencën në Durrësit, por në fakt prokuroria e Spakut do të ketë edhe një hetim dhe do të marrë në pyetje këto 5 gra të cilat do të mësojnë më shumë për gjithë skemën si ka funksionuar nga largimi i tyre nga Shqipëria dhe drejt Sirisë. Në fakt pas përmes marrjes së pyetjeve në Spak do të verifikoj udhëtimin e tyre që fillimisht niset nga Shqipëria, destinacioni më pas është Turqia dhe për destinacion final është edhe Siria. Këto gra të riadësuar në fakt do të ndjekin edhe procedura që Spak do të kryej në lidhje edhe me marrjen e pyetjeve, do të ketë në fakt edhe marrit në pyetje nuk do të jenë shumë shpeshta për shkak se ato janë në gjendje rehabilitimi dhe sigurisht gjendja e tyre emocionale nuk është aq e mirë duke qenë se kanë kaluar periudha shumë të vështira në kampin e Ferit ashtu siç e quhet në Siri, duke prandaj edhe prokurorët e Spakut po bëjnë të mundur procedurat sa më të kujdesshme në mënyrë që atyre të mos të ketë shqetësim dhe të ketë panik teksa marrjes në pyetje. Sigurisht në marrjen në pyetje Spak do të verifikojë edhe persona të cilët kanë ndikuar për gratë dhe kryesisht dhe fëmijët për të shkuar në kampin e Ferit. Dhe ka dyshime që grupe të tilla apo persona të organizuar e disa mund funksionojnë edhe sot për të rekrutuar njerëz? Prandaj Spaku në fakt po bën një hetim në lidhje me këtë rast pra organizatë terroriste, duke qenë se janë edhe dyshime të arsyeshme që ende në Shqipëri, pra në vendin ton, në baza të ndryshme mund të ketë persona të cilët po përpiqen të rekrutojnë persona të tjerë, kryesisht gra dhe fëmijë, por edhe burra për të shkuar në kampin e Al-Holit në Siri, aty ku po kryen edhe luftimet. Në fakt është një kamp i cili për shqiptarët ka pasur një numër të lartë udhëtarësh drejt atij kampi, por më pas duke qenë se nuk është pritur ashtu siç duhet, në fakt se shumica prej tyre po kërkojnë edhe riadhësimin në Shqipëri, por është një gjë e pamundur pasi janë procedura dhe duhet që çdo gjë të bëhet me anë të shkresave zyrtare nga ana e shtetit ton, por edhe me shtetin e Libanit. Dhe sigurisht për këtë arsye pritet që edhe marrja në pyetje të mësojë më shumë në lidhje me itinerarin i cili ka përshkruar dhe për të pasur një ide më të qartë se si kanë vepruar këto gra për të shkuar drejt Sirisë. Do sigurisht që në bazë të dëshmisë së tyre do të ketë edhe veprime të mëtejshme nga ana e Spakut, ndoshta mund të kemi dëshmi shumë të rëndësishme për Spakun, cila më pas do të veprojë duke ushtruar kontrole dhe duke kryer procedurat e nevojshme për arrestimin e personave që kryesisht nga ana e verifikimeve që janë bërë nga ana e Spakut, si me rastin e Floresha Rashës të riadhësuar pak kohë më parë në operacionin e parë të ndërmarrë nga vendi ynë që u mor në pyetje, por nga burimet na bëjnë me dije që nuk është përftuar ndonjë gjë e rëndësishme për të pasur një hetim më dinitos. Prandaj duhet edhe marrë në pyetje 5 grave në mënyrë që në qoftë se dëshmitë e tyra përputhen njëra tjetrën apo kanë dëshmi të cilat janë kontradiktore, sigurisht që do të ketë një hetim më të thelluar në rast në lidhje me këtë ngjarje. E qartë, Edison, faleminderit për informacionet që për sot në studio.